Festa e ditëlindjes së DigitalB vazhdon më 13, 14 dhe 15 në sheshin Skënderbej me Illusionarium, një argëtim për të gjithë familjen. Ekzistojnë principe shkencore që mbështesin iluzionet optike? Realiteti është eksaktësisht ai që shohim? Në këtë rrugtim, në botën e perceptimeve, fëmijët e të rritur do të përjetojnë drejt për drejt surprizat që mendja jone ofron, se si truri ynë përpunon atë çka syri sheh dhe nganjëherë edhe gënjehet. Një muzej interaktiv që na shoqëron në botën virtuale të populluara nga subjekte që nuk ekzistojnë, fytyra që fshehin fytyra të tjera, projekte që duken si të realizuara nga arkitekt të dehur, statuja që rrotullohen si për të ndjekur rrugtimin ton, vizatime që duken sikur janë. Një eksperiencë unike në botën e perceptimeve, ku të rritur e fëmijë do të argëtohen në mes të iluzioneve optike më të bukura të përjetuara ndonjëherë. Por Muzeu i iluzioneve nuk është vetëm habi dhe argëtim, por ka në vetvete dhe shumë shkencë. Vetëm nëpërmjet njohjes së mirë të ligjeve të shkencës mund të realizohen iluzione fantastike. Muzeu i iluzioneve optike është një derë që hapet me një botë ku gjithçka është autentikisht, jo e vërtet. Illusionarium është një botë magjike ku fëmijët argëtohen e të rriturit kthehen fëmijë.